bashkët, knasit e jam në Kosovë. Ndërkohë si po shkojnë aktivitetet, ka qenë një ditë goxha e ngarkuar. Sot, ndoshta dhe ju e ngarkuar, varet qysh e keni përjetuar? Po shikoni, është një ditë historike, 15 vjetori i pavarësisë, natyrisht kujtojmë një ditë me të vërtet historike për parë komi shqiptar për veçanti për Kosovën dhe një ditë e ngarkuar me aktivitete. Kemi plan gjithë javës, të jemi këtu me aktivitete në ditën që të shënojmë 17 shkurtin. Kemi fillu aktivitete që nga takimet me kryeministrin, me prezidentin, kemi pas emërtimin e rrugës Gjimgjema sot për një patriot të veçantë shqiptar amerikan i cili ka kontribuar shumë për Kosovën dhe pastaj do vazhdojmë dhe nesër aktivitete edhe akademike. Kemi një prezentim në UBT-n, kemi dhe takime nesër me kryeparlamentarin, ashtu që të vazhdojmë këto 2-3 ditë të jemi këtu prezent në Kosovë, të gëzojmë së bashkut. Në javën e pavarësisë, si që kemi shuaj turnejnë në Kosovë. Kemi shumë për të gëzuar, me gjithë nga një shpesh herë, jemi pak edhe te për kritik nda i vetit, kërë shikojmë preka kemi jarë dhe ku jemi, kemi qka të gëzojmë edhe për këtë dëshqë. Ju poshini arsye për gëzem dhe për fest? Po sigurisht, natyrisht, realiteti ditës është që kemi shumë shqetësime, por do të shikojmë edhe të realitetin se kemi arritur shumë, kërë shikojmë se ku ka qenë Kosova para 15-20 vitesh, është ma shumë dhe për këtë ne jemi shumë të gëzuar. Qka për shambull mund të veçani në këtë drejtëm, në këtë aspekt? Shikoni, Kosova është një shteti i formuar i ri, 15 vjetë në aspektin në histori, 15 vjetë janë 15 ditë, asë Amerika nuk është një demokraci e përsosur në 2-3 dekada, ka marrë disa edhe cindra vjetë, po thëmë. Ashtu që duhet edhe njështë të jenë pak të kemë pak patience, të durojnë pak, të kemë, sepse është si kur të rritësh një fmi, dhe kjo është një proces, por shofim për ditëm atë e për shofim angazhimet e cilat në japin mbreslenës për një formim të një demokracie, një shtetit të Mirëfillt, për të mirën e mbarë qytetarëve të Kosovës. Nëse e bërë në krahasimin me fmi, po i bje që Kosova tash është në adoleshencë. Adoleshencë. Apo duket kështo të mam adoleshenta? E vërdet, por prapë shifën dukshëm për parimet në zhvillim në sistemet të cilat janë pjesë e vazhdojnë.